U paraqit në spital me skuqe e fyti dhe temperaturë të lartë, por disa orë më vonë ndroi jetë pas gjendjes së rëndë. Ky është rasti 28-vjeçarit Besnik Kokonozi nga Prenjasi, i cili mori mjekim në spital për temperaturën e lartë, por gjendja e tij u rëndua kur shkoi në banesë, me pasoi vdekjen e tij gjatë orëve të natës. Mjeku Bashkim Vasku, i cili ndoqi rastin, tregon se një ditë më parë i ri u paraqit në spital me simptomat e një gjendje virale për të cilën ju dha mjekimi. U paraqit në orën 19:15 në urgjencë me temperaturë 39 me një skuqje të fytit. Pas aplikimit të një medikamentit për rënjen e temperaturës, të smurit ju dha një mjekim me vete në shtëpi dhe në orën 3 natës, më ndërkohë gdhira ana, jemi njoftuar nga familjarë që gjendja është rënduar. Dërgojmë ambulancën në vend në shtëpi dhe konstatuan që i smuri kishte ndruar jetë. Ne ishte një anginë katarale, e një skuqje e fytit. Viroz, jo grip, nuk ishte viroz, domethënë po ishte edhe me skuqje të fytit, kaq. Mjeku nuk përjashton mundësinë që 28 vjeçari të ketë patur komplikacione të tjera përveç se gjendjes virale, duke i shkaktuar vdekjen. Përveç asaj skuqjes së fytit që pam ne edhe asaj gjendjes virale, pastaj ndoshta mund të mos ndoshta ka pasur ndonjë problem tjetër, nuk e di. Temperatura në moment aty i ka rënë gjatë natës, pastaj në orën 12 i ka filluar prapë të ngrihet. Se çfarë komplikacioni ka qenë, nuk e di. Është një rast i vallë, ndoshta mund të ketë pasur ndonjë problem tjetër që nuk është diagnostikuar, përveç asaj nuk e di. Familjarët e 28 vjeçarit Besnik Kokonozi thanë se ai nuk urohej për ndonjë sëmundje.